Ju përshëndesërish nga studio e lajmeve këtu në ABC News. Me mua në këtë orë informative është ministrja e Arsimit, zonja Besa Shahini. Mirë se erdhët, zonja ministre. Mbrëmje, mirë si ju gjeta. Faleminderit që gjetët kohën që të vinit. Ne do të flasim natyrisht për problematikën më të fundit. Është një problem i mbartur nga viti 2018, një protestë e studentëve, 8 kërkesat e tyre, ka një qëndrim dhe të pedagogëve. Megjithatë, paraprakisht ndjekim një material dhe pastaj kthehemi në studio. Ashtu siç kishin njoftuar në rrjetet sociale, një grup studentësh nga Fakulteti i Shkencave të Natyrës zhvilluan një protestë para godinës së Ministrisë së Arsimit. Edhe kësaj radhe, studentët qelluan me vezë dhe stendet e tjera drejt Ministrisë së Arsimit, madje nuk i kursyen ato edhe drejt efektive të policisë. Të pyetur për këtë rikthim para Ministrisë së Arsimit, studentët u shprehen se protesta e tyre vijon. Përse vendosni sot të riktheshit protestës para Ministrisë së Arsimit? Ti kujtojmë që jemi akoma në protestë, nuk jemi kthyer në auditore, ne jemi duke protestuar. Pra do vazhdoni të bojkotoni auditoret? Po. Pas Ministrisë së Arsimit, grupi studentëve ju drejtua godinës së kryeministrisë. Ndryshe nga bashkëmoshatarët e tyre që protestojnë, studentët e drejtësisë kërkojnë që të rikthehen mësimit dhe të mos vijojnë më me bojkot. Që të vazhdojmë me mësimin, por na u njoh edhe një shkresë që kishte dhënë përgjigje nga rektori i Universitetit të Tiranës, ku thotë që është pro protestas, por është kundra formës, mënyrës se si studentët e bëjnë. Protesta është e drejtë e gjithkujt, domethënë ne kemi qenë edhe në protestat e mëdha që u bën në ditët e para të dhjetorit, por jemi kundra kësaj formës. Ne realisht duam të fillojmë mësimin, sepse janë pro mësimit shumica. Por ditën e nesërme, duke qenë se është edhe mbledhja e senatit akademik, pra e gjithë senatorëve të universitetit, që merret edhe vendimi, konkretisht do merret vendim në lidhje me universitetin tonë. E njëjta panoramë paraqitet në shumicën e fakulteteve të Tiranës, ku pjesa dërmuese e studentëve kërkojnë të vijojnë procesin mësimor. Kthehemi në studio me zonjën Shahini. Zonja Shahini, ditë të ngarkuara natyrisht, me dinamik, me takime, po bëni prezantimin e platformës Pakti për Universitetin. Me pak fjalë do doja dija deri në ç'pikë është kjo marrëdhënie e këtij komunikimi mes jush, studentëve, trupës së pedagogëve. Tani, është një punë që ka fillu para 6-7 jave tani, ku qysh nga fillimi i protestës, të gjithë anëtarët e kabinetit qeveritare, edhe ata që ishin në detyrë në vjetor, po edhe këta që janë në detyrë tani, kanë bërë takime me universitetet ndryshme, publike, me pedagogë të fakulteteve specifike, edhe me studentë për të bërë dy gjëra, për të identifikuar tamam të gjitha problematikat, që ata i kanë edhe tek cilësia e arsimit, po edhe tek eksperienca studentore, dhe dyta për të identifikuar mënyrat më të mira për të adresuar këto probleme. Pakti, ky dokumenti që kemi prodhu, është një dokument 30 faq, i cili realisht ka... Më ndihmoni pak, Pakti për Universitetin, ju lutem Erion. Është i botuar në faqen e kryeministrit, në faqen e Ministrisë së Arsimit, i kemi në gjitha faqet tona të Facebookut, kështu që mund ta gjeni kudo. Dhe unë i ftoj gjithë që ta lexojnë me kujdes dhe të çojnë gjitha sugjerimet e veta, sepse ky është një piknisje për një dialog, i cili po shpresoj që do të arrijë të identifikoj mënyrat konkrete se si do të adresohen jo vetëm këto 8 pikat e studentëve që i kërkuan në dhjetor, cilat janë ezauruar në forma të ndryshme dhe janë mbyll ose tani në janar ose do të mbyllen deri në verë, po të shkojmë tutje, pra ta shfrytëzojmë këtë energji të akumuluar, ta shfrytëzojmë këtë momentum, që ta bëjmë një shtyrie tek përmirësimi i cilësisë arsimit në institucionet e arsimit të lartë publik në Shqipëri. Po, në kapitullin e parë, në fakt, ju jepni përgjigje pikave, 8 kërkesave të studentëve, përveç pikës së 9, e cila u shtua dhe që është rrëzimi i ligjit të arsimit të lartë, por për atë flasim pak më vonë. Le të shohim konkretisht se si paraqitet pra çfarë kërkojnë studentët dhe çfarë propozoni ju në këtë draft. E nisim me përgjysmimin e tarifave. Ju lutem, në Paktin për Universitetin ju i keni kushtuar disa faqe çështjes së përgjysmimit të tarifave. Pra, studentët kërkojnë përgjysmim të tarifës së studimit. Ju çfarë ofroni konkretisht në Paktin për Universitetin për këtë pikë? Jo, çfarë ofrojnë, çfarë kemi bërë, pra që të gjithë studentët që janë të regjistruar në cikël studimit të parë, të integruar apo profesional me kohë të plot, i kanë studimet me gjysmë tarife këtë vit shkollor. Nga viti tjetër shkollor, ata që mund ta mirëmbajnë notën mesatare mbi 6 do të vijojnë të përfitojnë nga përgjysmimi i tarifës. Dakor.
Përsa i përket 5% të GDP-së që kërkojnë rritjen e buxhetit, si e parashikoni ju këtë? Tani, 5% rritje buxhetit GDP nga 3.4% sa është sot, është një kapërcim jashtëzakonisht i madh, të cilin nuk e ka arrit asnjë vend në Ka rajon. pasur Rama në premtimin e tij elektoral. Në 2013, në 2013 ka thënë që sepse në 2017 e kam përshtypjen që e kanë rënë fije është që është thjesht e pamundur që të arrihet një investim i tillë ose një rritje e tillë e buxhetit për arsimin, që nuk është vetëm për arsimin e lartë, se shumë studenti kishin keq kuptuar që kërkesa 5% ka të bëjë me investimin në arsimin e lartë, por nuk është ashtu. Pra, si standard që ekziston, që shtetet synojnë të arrijnë, që të ketë një investim deri në 5% të GDP-së në fushën e arsimit i përfshin të gjitha, duke përfshin nga parashkollori deri tek arsimi i lartë. Ju nuk e shihni të realizueshme 5%-in? Jo vetëm për Shqipëri, asnjë vend në rajon nuk e ka të mundshme ta realizojë në afat të shkurtë. Por ajo që është e realizueshme dhe që po bëjmë, është të ndërtohet një plan ku në një periudhë 5 apo 10 vjeçare arrijmë deri te një rritje serioze, po edhe e qëndrueshme e investimit në arsim. Dhe vendimi në fakt dje, që unë marr par dje, për të hapur gjithë buxhetin që ishte parashiku për aksin rrugor Thuman-Kashar, që t'i shkoj direkt investimeve në arsimin e lartë, kjo do të... Sa bëhet fjallë, sa është fondi? 200 milion? I gjithë fondi që ka qenë i dedikuar atje, do të kaloj këndej. Edhe për detajet për këto mund ta pyesni edhe ministrën, e cila... E qartë. Por, i gjithë ky fond do të dedikohet atje për një periudhë caktuar kohore, do të kemi pra rritje të përqindjes së GDP-së që i dedikohet arsimit, me vendimet që janë marrë, por edhe me vendimet që do të miren. Por, të themi për 5% është e parealizueshme për asnjë vend të rajonit. Nëse do të jeni ministre dhe unë besoj se po deri në fund të këtij viti ku do të hartohet buxheti i ri për vitin e ardhshëm, nuk do ta propozoje 5% e GDP-së për arsimin? Nuk propozohet ashtu buxheti. 5% i GDP-së për arsimin nuk mund të bëhet në këtë fazë. E ka shpjeguar kryeministri, po ta shpjegoj edhe një herë në shtëp, nga që pas kemi nevojë të kalojmë edhe një herë nëpër këtë pikë. Patjetër. Vendet si Gjermania, Norvegjia, Kanadaja, që kanë një investim afër 5% apo 5% të GDP-së në arsim, mënyrën se si i taksojnë qytetarët e tyre apo punën e qytetarëve të tyre, është ndryshe nga mënyrën se si taksohet në Shqipëri. Pra, përderisa atje, nga 40 deri në 65% e të hyrave të individëve që i fitojnë nga puna e tyre taksohen, në Shqipëri mesatarisht taksohet 5% puna. Dhe nga që është marrë ky vendim, domethënë shoqëria ka vendosur që për disa nevojat të caktume, buxheti i shtetit do të shkojë të shpenzohet aty, për të tjerat do të jenë shpenzime që i marrin përsipër njerëzit. Për gjysmimin e tarifës së studimit do të ketë përshkallëzim sipas nxënësit të 10-ës, nxënësit të 8-ës, nxënësit të 9-ës, duke filluar nga viti tjetër, se tani nuk e paguan ata në fillim të këtij viti, apo jo? Tani, të gjithë studentët që janë në një cikël studimi të parë integruar apo profesional e kanë përgjysmimin e tarifës. Studentët ekselent dhe studentët që i përkasin kategorive të veçanta, që kanë nevojë për asistencë, domethënë për ndihmë ekonomike, apo i përkasin një komuniteti minoritar, apo kanë prind që janë pensionistë të tjerë, këta studentë do të përfitojnë përjashtim nga tarifa dhe në disa raste edhe bursë. Po, përgjysmimi 50% tarifës për gjithë studentët, niveli studimeve bachelore, heqje totale tarifës plus bursë 10.000 lekë në muaj për studentët e familjeve në ndihmë ekonomike, të verbrit, studentët paraplegjikë e tjerë, ndërsa 5% është i parealizueshëm. Kalojmë tek sistemi i konvikteve. Kërkojnë përmirësim të kushteve të konvikteve të universiteteve një nga 8 kërkesat. Çfarë ofroni dhe çfarë propozoni ju në paktin për universitetin? 2 gjëra. E para është që në Tiranë ka fillu të investohet për konvikte, ka fillu të investohet qysh më parë, po është duke u bërë një plan konkret për të investuar në konvikte të tjera që nuk kanë qenë të trajtuara deri tani. Konkretisht, edhe për konvikte që janë në përrethes, edhe ato ka nevojë për një investim, pra po flasim për ndërtesat të cilat nuk janë adresuar fare me investime infrastrukturore për 30 apo 40 vite. Për këto, çfarë kemi kërku dhe çfarë po planifikojmë të bëjmë, është që secila ministri që ka kriju një partneritet me një universitet të caktuar apo me një fakultet të caktuar, ata do të ndërtojnë edhe planet
planin mbi të cilin do të bëhet edhe investimi infrastrukturore. Dhe i gjithë ky buxhet që ka kalu nga planifikimi që ka qenë për rrugën, do të kaloj tek investimi tek projektet që do të rinovojnë konviktet. Pra, në vitin e ardhshëm akademik, studentët do t'i kenë të sistemuara ndjeshëm konviktet nga çështja tani, se ndoshta nuk bëhen ato me... Ato nuk bëhen brenda disa muajve, brenda një viti, por do të përfundojnë ato që kanë fillu dhe do të fillojnë ato që nuk janë investu deri tani. Pra, po flasim për një periudhë kohore disa vjeçare, që do ta kemi shumë më të qartë në ditët javët në fijem, teksa na vinë projektet që do të ndërtojnë universitetet, udhëheqësit e konvikteve dhe ministritë të caktuara të cilët kanë kriju këto partneritete. Duke i marrë projekte, do të shohim edhe afatet se kur do të adresohen se cilin nga konviktet. Vazhdojmë me transparencën me buxhetin nga Ministrja e Arsimit, publikimi të gjitha shpenzimeve online. Ngrihet portali transparencës dhe ankesave, thoni ju. Po. Studentët kanë kërkuar që të kenë qasje në vendimarrje. Dhe për të pas qasje në vendimarrje duhen dy gjëra. Një është që të kenë përfaqësim të mirë, dhe e dyta është që të kenë qasje në informacion. Ajo që farë po ofrojmë ne, është që të krijojmë një portal ku do të publikohen në mënyrë periodike gjitha shpenzimet, jo vetëm të buxhetit shtetit, po edhe ato që universitetet i krijojnë vetë nga tarifat që i paguajnë studentët, shpenzimet që bëhen për universitet dhe për fakultet, të publikuara në mënyrë periodike që studentët kenë mundësi të informohen. Përveç shpenzimeve, vendimet e senateve, vendimet e organeve tjera udhëheqëse brenda universitetit, pastaj vendimet për bursat, mundësit për të apliku për të studiu jashtë, mundësit për të marrë bursë për një exchange dikun në Evropë. Pra, çfarë do që mund t'i interesojë një studenti për jetën e tij studentore, jetën e saj studentore, apo edhe që e prek cilësinë e arsimit, kjo do të publikohet tek portali i transparencës. Në Ministrinë e Arsimit do të ngrihet një grup që do të trajtojë ankesat. Ne kemi një eksperiencë shumë të mirë tani, që nga një vit e sa që funksionon portali i bashkëqeverisë, Shqipëria që duam.al, ku qytetarë të ndryshëm punojnë të arsimit, njerëz të ndryshme që kanë pas probleme me shërbimet e ndryshme kanë çuar ankesa dhe ne i kemi trajtu në kohë duke mundu t'i mbajmë këtyre deadline-eve të 10 ditëve, po nga njerë kanë kalu edhe deri në 15 ditë. Tani, kjo eksperiencë e mirë që e kemi me trajtimin e ankesave për gjithë sistemin arsimor, do të përkthehet tek trajtimi i ankesave konkrete të studentëve për çështje që kanë të bëjnë me universitetin. Këto 5 ditët e fundit, apo nështë ajo në bëhet 7 ditë deri tani, e kemi themelu edhe një faqe, ose një rubrik tek faqja Shqipëria që duam.al, ku studentët që kanë nevojë për qartësi tek pikat që ata i kanë ngritë, po edhe mënyrën se si ne po adresojmë ato pika, na kanë çuar pyetjet aty dhe ne ju kemi përgjigjë në kohë reale. Kështu që kemi një eksperiencë të mirë, të cilat do të institucionalizohet dhe do të trajtohen ankesat e studentëve. Që ishte për transparencën në vendimarrjet në lidhje me situatën dhe vendimarrjet për arsimin e lartë. Kalojmë tek tjetra. Kërkojnë rritje nga 10% në 50% të peshës totale së votës për të zgjedhur kandidatët për dekan, rektor dhe çdo fakultet ketë një përfaqësues të studentëve në senatin akademik. Keni dhënë një zgjidhje grup ndërinstitucional, thoni punë për statutin, zgjedhje e këshillave studentor dhe komisioneve të përhershme. Tani, përfaqësimi i studentëve në mas 50%, ne nuk e kemi has asnjë model në asnjë vend që e kemi pa. Pra, nuk ekziston as në Greqi, as në Spanjë, as në Kanada, as në Gjermani. Dhe ekziston një arsye për këtë gjë. Stafi akademik nuk ikën bashkë me studentin. Pra, studenti qëndron 3 vjet apo 5 vjet në universitet, stafi akademik qëndron përtej asaj. Kështu që vendimarrja për kush duhet të promovohet nuk mund t'i lihet studentëve në masën 50%. Por ajo që ne kemi hasë që është me të vërtet shqetësim, është që studentët nuk dihen fare të përfaqësuar as tek institucionet ku ata do duhet të ishin të përfaqësuar. Këshillat studentor, ka shumë universitete që nuk i kanë bërë fare zgjedhjet, ose i kanë bërë në një kohë para shumë vitesh dhe studentët që janë sot aty nuk njihen fare të përfaqësuar. Dhe nëse nuk janë bërë zgjedhje për këshillat studentor, ata nuk janë as të përfaqësuar në senat, dhe nëse nuk janë të përfaqësuar as në senat, ata ndihen që fare, do të thonë, gjitha vendimarrjet për universitetin mirën nga persona që nuk janë studentë.
Kështu që kemi ftu universitetet, sa më shpejt që është e mundur që të fillojnë proceset e zgjedhjeve dhe studentët të krijojnë këshillat studentor, të përfaqësohen në senat dhe të përfaqësohen gjitha strukturat ku studentët mund të marrin vendime. Përtej kësaj, është marrë vendimi që bordet e administrimit, të gjithë përfaqësuesit e ministrisë, po ndërlidhet ngushtë edhe me këtë, të gjithë përfaqësuesit e ministrisë në për bordet e administrimit, do të shkarkohen dhe po e fillojmë një proces ku po përzgjidhen personat të ri. Personat e ri do të jenë persona që kanë integritet, janë ftyra publike, i njohin të gjithë dhe kanë një kontribut në arsimin e lartë. Deri në maj të këtij viti do bëhet kjo. Unë po shpresoj edhe më herët, po themi maj që pastaj të mos kemi probleme me realizim, mos të keni probleme. Pika e rëndësishme këtu për studentët është që një nga këta përfaqësues që i ka ministria në përborde do të jetë i përzgjedhur nga studentët. Pra studentët do të shohin 3 kandidatura, në 3 persona që ata i zgjedhin, që të jenë përfaqësues e tyre në përborde, dhe pastaj ata do të jenë nga përfaqësues e ministrisë që janë në borde, do të përfaqësojnë studentët aty. Dakor, pajisja e të gjithë studentëve me kartën e studentit brenda vitit akademik, që është kërkesë e tyre, ju thoni që brenda këtij viti akademik pajisen të gjithë studentët me kartën e studentit, është një tjetër ilustrim të cilin mund ta kemi me kartën e studentit, pjesë e draftit për projektit të universitetit, ndërkohë që një tjetër kërkesë ishte ndërtimi i bibliotekave me standarde europiane brenda muajit mars, thoni ju, biblioteka digjitale në dispozicion studentëve, komision përcaktimi i literaturës akademike ndërkombëtare që do të përkthehet në Shqip. Dalemi në 2 pika të cilat në fakt unë kam pasur shumë Tani, them diçka për kartën e studentit dhe bibliotekën. Karta studentit është një kërkesë që ka ekzistuar edhe në ligjin e vjetër, edhe në ligjin e ri për arsimin e lartë dhe është një detyrim ligjor që në fakt e kanë universitetet që tua sigurojnë studentëve. Universitetet e kanë përshtypjen një pamundësi ta sigurojnë këtë, nga që janë krahasimisht me universitetet e tjera në Evropë, janë të vogla dhe nuk kanë arritur që t'i bëjnë negociatat e duhura me, për shembull, kompanitë ndryshme private që të ofrojnë lirime për studentët. Se karta studentit çka është? Domethënë thjesht e vërtetojnë që dikush është student dhe ka qasje në shërbime apo produkte me çmime më të lira që i përshtaten më shumë edhe jetës studentore. Tani, ne kemi mbarë përsipër që ta facilitojmë gjithë këtë proces, t'i bëjmë këto negociata me kompanitë ndryshme private, që studentët të kenë lirime edhe tek sfera, tek kompanitë private që ofrojnë shërbime të cilat ju hynë në funksion studentëve. Përtej kësaj, shërbimet e transportit në përbashki, që janë të ndryshme nga bashkia në bashki, shërbimet që kanë të bëjnë me qasje në institucione kulturore, këto janë marrëveshjet të cilat i kemi draftu, janë në përfundim e sipër dhe do të përfuten te karta e studentit. Mbi të gjitha këto, që janë, domethënë, shërbime që ofrohen në Shqipëri, karta e studentit shqiptar do të jetë lidhur me kartën evropiane të studentit. Pra, nëse një student shqiptar udhëton diku në një vend evropian, do të ketë qasje edhe tek shërbimet që i ka studenti evropian. Pra, kjo gjë është në proces duke u ezauruar tani dhe po shpresojmë që mbyllet në përfundim të këtij viti akademik që fillimi tjetër i vitit akademik të gjejë student të pajisur me kartën studentore. Do të flas për një tjetër moment të rëndësishëm dhe këtu dua të bëj edhe një pyetje që më vjen nga stafet e pedagogëve. Në fakt ka të bëjë me plagjaturën, është rishikimi i tujteve akademik, verifikimi i plagjaturave të doktoraturave dhe teksteve mësimore. Do doja opinionin tuaj për këtë dhe më pas do t'ju pyesja në lidhje me VKM-t, nëse e cënojnë apo jo autonominë e universiteteve VKM-t e qeverisë tuaj. Po, studentët ishte njëra nga kërkesat e studentëve që të bëhet verifikimi i titujve dhe të bëhet verifikimi i plagjaturave. Kjo prap është një kërkesë ligjore që i përket universitetit. Universiteti do të duhej ta kishte vendosur një sistem që kontrollon jo vetëm plagjaturën e doktoraturave dhe diplomave të masterit, diplomave të bachelorit e të tjera që dalin nga universiteti, po edhe që një farë mënyre edhe e mëson studentin se si të kryejë një kërkim shkencor pa kryer plagjaturë. Është detyrim ligjor që vjen edhe nga akreditimi, për shembull Universitetit të Tiranës, ju është dhënë akreditimi për 4 vite me kusht që e vendos këtë sistem brenda një periudhe shumë të shkurtë kohore.
Nga që universitetet nuk arritën të bëjnë në asnjë nga universitetet, duke u ankuar se nuk ka softe për plagjiaturën, ato softet që ekzistojnë janë të shtrajta të tjera, ne çfarë ofruam është të bëjmë dy gjëra. Një është që të krijojmë arkivin digjital të gjitha disertacioneve me cilat është fituar një gradë shkencore, dhe e dyta që të blejmë ose të shohim se çfarë ka në treg dhe të blejmë pastaj softwarein me të cilin bëhet kontrolli fillestar i ngjashmërive që ekzistojnë mes një disertacioni dhe asaj çfarë është botuar jashtë, që pastaj i shkon universitetit për të vërtetuar nga komisionet e etikës nëse është plagjiatur apo ngjashmëri tjetër lloji. Tani, nëse universitetet janë të gatshme ta bëjnë vetë dhe ka nevojë për ndihmën tonë tek pjesa e softwareit, ne edhe këtë jemi gatshëm ta bëjmë. Pra, nëse universitetet arrin që ta ndërtojnë një plan të kontrollit të plagjiaturës dhe e bëjnë ata vetë, nga që realisht qeveria nuk do duhet të bënte, jo të ndërhyj fare, se qeveria është detyruar të ndërhyjë nga që studentët e kanë kërkuar. E kërkojnë studentët, por pedagogët nga ana tjetër thonë që këto VKM janë në kundërshtim me ligjin, se mua më kanë ardhur tani studentët në njëjtën kohë thonë ju nuk po i plotësoni kërkesat tona. Panevojshme bien ndesh me këtë nen sepse janë pedagogë të cilët e njohin ligjin. Pra, ju mendoni që po e cënoni autonominë e universiteteve duke bërë këto VKM sepse jeni në trysninë e studentëve, apo ndoshta duhet bërë një komunikim i përbashkët për të gjetur një gjuhë e përbashkët afatgjatë, se nesër sot keni në protest studentët, po nesër do të hyjnë pedagogët ndoshta në protest, sepse thonë ju aplotsuat këtyre pritë se jemi dhe ne këtu, nuk është afatgjatë zgjidhja, t'i japim këtyre, t'ju mbyllim gojën këtyre dhe pastaj t'ju mbyllim gojën dhe këtyre. Pra, këtë po përpiqem them. A mendoni një zgjidhje afatgjatë çështjes së plagjiaturave, e cila do të përfshi edhe mendimin e pedagogëve? Zgjidhja afatgjatë e çështjes së plagjiaturave vjen nga pedagogët dhe nga udhëheqësit e universiteteve. Kështu që momentin e parë që ata janë të gatshëm të ofrojnë zgjidhje për një gjë që nuk kanë ofruar zgjidhje deri sot, për një gjë që kanë detyrim ligjor ata të ofrojnë zgjidhje, momentin e parë që janë të gatshëm, momentin e parë që shohim plane konkrete, ne thjesht jemi aty për të facilituar dhe për të asistuar në planet që ata do t'i sjellin përballë. Pra, studentët thonë, kontrolloni nga që nuk po e bëjnë. Tani, ne them, okej, ne kemi mundësi ligjore, se nuk jemi duke bërë asgjë jashtë ligjore. Mundësi ligjore janë këto, krijohet arkivi, të blihet softi dhe të bëhet kontrolli mekanik i dokumenteve, të cilat pastaj shkojnë në... Por, nëse universiteti është gati ta bëj, ne jemi shumë të lumtur dhe me mirëpresim planet konkrete dhe ne do të bëjmë facilitimin e cilës do pjesë të këtij procesi që universiteti neve na e propozon dhe ne pastaj ndihmojmë ata që ta realizojnë. Më vjen një informacion që qarkullon që plagjiatura do të dënohet me 30 milion lekë të vjetra gjob dhe kjo do të paguhet dhe nga udhëheqësi i temës edhe nga autori i temës. Ky është një keq informim ku një dokument shumë i hershëm, i një ligji të mundshëm për vendosjen e një kodi etik për kërkimin shkencor, ka dalë në publik. Ai ka qenë një dokument super i hershëm, i cili nuk është gati për diskutim, e lema të hidhen në publik për konsultim publik. Dakor. Pika e 9 e studentëve në fakt që ushtua ishte rrëzimi i ligjit të arsimit lartë. Do të rishikoni pjesë të këtij ligji, konkretisht sidomos financimin atyre që quhen universitete publike të pavarura. Duket se ligji për arsimin e lartë e lejon një hapësirë që universitetet private të shndrohen në universitete publike të pavarura, ndërtohet një bord, rizgjedh si senator apo kryetar bordi, kryetarin de facto të këtij universiteti privat dhe ai përsëri ka të drejtë të thithë fonde, ashtu sikurse një universitet tjetër publik. Si do ta shikoni këtë moment? Okej, këtu janë, do doja ti cekja dy gjëra. Ti sqarojmë, po. E para është që unë jam përpjek këto 6 javë të fundit që të flas me shumë pedagogë dhe me shumë studentë dhe me gjithë kritik të ligjit, nga që jam me të vërtet e hapur që të filloj diskutimin mbi nenet konkrete të ligjit që kanë shkaktuar problemet që i kemi sot në sistem, që të kuptoj cilat janë elementet që mund të adresohen duke u adresuar nenet specifike. Dhe nuk kam arrit të takoj asnjë person që më ka identifikuar një pjesë specifike të ligjit që e ka shkaktuar problemin për cilin studentët janë në rrugë. Pra, kjo është si pikë e parë.
Ajo që du të kërkoj, edhe po shpresoj që gjatë diskutimeve që kemi me pas edhe në universitet, po edhe në takime tjera që organizojmë. Si problem pavarësisht e propozojnë, se propozojnë studentët. Do të adresoj. A qëndron ky si problem? Pjesa tjetër që kam interesim të dëgjoj është se si, pasi ligji nuk i ka shkaktuar problemet që i kemi sot, as tarifat, as konviktet, as plagjaturën, as një nga këto probleme nuk i ka shkaktuar ligji. Ajo që më intereson është të di cilat pjesë të ligjit do të shkaktojnë probleme ose do të thellojnë problemet në 5 ose 10 vitet ardhshme. Që të diskutojmë ato dhe të bëjmë, të shohin cila është mënyra më e mirë për t'i adresuar. Për ajo që nuk mund të themi se s'ka kurfar kuptimi, është flitet për anullim të ligjit, ose si ishte shpreha që përdoret ju. Rishikim të pjesëshëm të ligjit thashun, sidomos në aspektin financiar, ku ky universiteti publik i pavarur. Do të adresoj edhe këtë gjë. Merë fonde njësoj si universitet publik. E lëm protestën, flasim protestën këtë thelbin dua unë. E shikoni ju që ky ligj jep hapësirë këtij universitetit privat të bëhet publik i pavarur. Cili universitet privat të shndru në universitet publik i pavarur e para? Do të thënë kjo nuk ka ndodhur. Tani kjo nuk ka ndodhur. Unë po flas për parë, mund të ndodhë nesër. Dakor, në parim. Nëse unë gjej një hapësirë gritë të tillë të ligjit, mund ta bëj kushdo. Atë që po pyesun dhe do doja shumë që me një moment të pyesni edhe personat e tjerë që vinë dhe janë kritik të ligjit. Nëse ky kapitull nuk është realizu ende, nëse nuk është shndru asnjë universitet privat në universitet publik të pavarur, si e ka shkaktu ky nen ose ky kapitull problemin që e kemi sot? Pra kjo, ta shkëpusim një herë për gjithmonë që ky kapitull ka shkaktu një problem sot. Tani, nëse mendohet që universitetet private, pra të paramendojmë një situatë ku ekziston një grup filozofësh të majtë, që mendojnë se duhet të themelohet një universitet i cili do të trajtoj çështjet që kanë të bëjnë me çështje sociale, sociologji, filozofi. Ata nuk kanë lek, por qëllimi i tyre është shumë i denjë dhe qëllimi i tyre është shumë i nevojshëm për një shoqëri e cila do të ketë të zhvilluar edhe gjithë këtë element tjetër. Zhvillojnë tregun e mendimit. Se mos të kenë mundësi ata që nëse arrin të shndrohen në fondacion, të fitojnë mundësinë që të marrin financim nga shteti. Por, nëse ne mendojmë që ky rast, që është abstrakt, se nuk e kemi një propozim të tillë, po, nëse ky rast që është abstrakt, nuk është i pranueshëm për shoqërinë shqiptare, nuk është i pranueshëm për komunitetin akademik, shumë mirë ta diskutojmë. Sepse në universitetin publik, unë po ju pyes për anën financiare dhe mos më keq kuptoni për anën filozofike dhe rrafshin e mendimit, jam shumë dakord. Diçka tjetër pyeta. Jo, Mirela, unë pas ke keq kuptuar ti mua. Unë e mora një shembull që është, do të thënë një shembull për një universitet privat që do të themelohet nga një grup filozofësh të majtë, që do të japë një shërbim, po. Dhe prap lidhet të kjo gjë, nëse ju mendoni që kjo nuk duhet të ekzistonte, që në asnjë mënyrë një organizim i tillë nuk do duhet merrte financimin e buxhetit shtetit, në një të ardhme ku ata shndrohen në fondacion dhe ata shndrohen, i kryejnë gjitha obligimet e shndrimit në një institucion i cili me sikur, sepse me sikur se kjo nuk është realizuar ende. Unë mund t'ju jap një shembull tjetër. Jo, Mirela, me sikur sepse kjo nuk është realizuar në asnjë moment, asnjë lek nga buxheti nuk ju është transferu asnjë universiteti privat në asnjë formë të ndryshme, as për kërkim shkencor, as për ndonjë aspekt tjetër të zhvillimit të tyre akademik. Por, edhe një gjë të fundit, dhe kjo nështë është edhe një moment edukativ për gjithë studentët që studiojnë shkenca politike, për çështjen e abrogimit të ligjit, apo shfuqizimit të ligjit. Që të shfuqizohet një ligj, ligjërisht, ajo që duhet bëhet është që të krijohet një ligj i ri që shfuqizon ligjin e vjetër. Pra, duhet që të filloj një proces i cili zakonisht për një ligj të komplikuar si arsimi i lartë merr nga 2 deri në 4 vite. Kjo kërkesa që të shfuqizohet sot një ligj, për shkak se disa studentë janë nguju me një universitet, s'ka kufar kuptimi. Por, të ulemi në tavolinë dhe të diskutojmë cilat pjesë ligjit duhet të amandamentohet, apo në çfarë forme do të fillojmë një proces
ku diskutohet ligji, kjo është plotësisht kërkesë normale dhe është kërkesë të cilën unë jam shumë e gatshme që të fillojmë ta mendojmë se si mund të realizohet. Dakor, unë është ndër intervistat që kam më shumë pyetje si nga studentët, si nga pedagogët dhe do doja që të bëja disa pyetje të tyre që ndoshta e njohin dhe më mirë terrenin dhe të merrja përgjigje. Një student më pyet, nuk janë ulur tarifat për nivelin master, ka qenë kërkesë e studentëve që në fillim. Pse? E keni thënë që me master nuk është domosdoshmëri. Megjithatë më shkruan që nuk mund të gjej dot punë pa master. Okej, janë dy gjëra. E para, nuk është e vërtetë që nuk gjen dot punë pa master. Janë hap 804 vende të punës që janë administrat, të cilat kanë qenë të cilat kanë qenë të lira, dhe tani janë hapur vetëm për student ekselent. Nuk ka nevojë të kesh master për të futur tek njëra nga këto vendet e punës, thjesht duhet nota mesatare e bachelorit ose masterit. Është një. Tani, ka punë për cilat kërkohet masteri, për shembull në mësuesi. Dhe ne atë që duhet ta rishikojmë gjithsesi për vitin tjetër shkollor është se si për drejtimet ku ne e kërkojmë masterin dhe janë me prioritet kombëtar, si mund të rregullojmë çështjen e mbulimit të një pjesë të shpenzimeve. Kjo është një gjë që na ka, si vjet nuk kemi pas mundësi financiare ta adresojmë, por që duhet gjithsesi të shihet për vitin tjetër. Dhe do ta shohim në mënyrën më të mirë për ta adresuar. Jo vetëm për mësuesi, ka edhe degë të tjera. Psikologjia për shembull. Po ato që janë me prioritet për zhvillimin shoqëror dhe ekonomik të shtetit shqiptar. E kuptoj. Një pyetje tjetër është përse nuk është shritur as pak pesha e votës studentore, pse nuk i jepet universiteteve antari 4 i bordeve të universitetit për t'i garantuar kështu universitetit autonominë? Mënyra se si është rregulluar është që bordi i administrimit realisht mbikëqyr shpenzimet, pra mbikëqyr vendimet dhe mbikëqyr shpenzimet financiare që i bën universiteti. Institucioni që pagun më shumë, ose që kontribuan më shumë në shpenzimet e universitetit, ka më shumë antar bordi. Universiteti Tiranës, që ka arrit që të ngris fonde më shumë vetanake, ka më shumë antar bordi se sa përfaqësues të ministrisë. Gjitha universitetet e tjera kanë më shumë përfaqësues nga ministria se sa nga vetë universiteti. Por, me ndryshimin që kemi bërë tani, studentët do të kenë mundësi që një nga antarët e bordit të jetë i përzgjedhuri i tyre në mënyrë që të mbikëqyr direkt gjitha vendimet, gjitha shpenzimet dhe studentët të kenë edhe një qasje direkte në mbikëqyrjen e vendimarrjes për secilin universitet ku ata janë duke studiuar. Është një zonjë e cila pyet, edhe sa ju duhet të anulloni VKM-n e vitit 2014 që lë Fakultetin e Gjeologjisë dhe Minierave pa godin? Nuk jam e sigurt. Po, është asambleja dhe ka qenë një ndër problemet që kanë ngritur studentët që në fillim janë pa godin sipas një VKM-je të vitit 2014. Unë besoj, nuk i di detajet. Ajo që e di është që gjatë këtij partneriteti që po zhvillohet mes ministrive dhe fakulteteve të ndryshme janë duke diskutuar edhe nevojat infrastrukturore të secilit fakultet dhe në kuadër të këtij partneriteti do të bëhet plani për që të ketë, domethënë, hapësirë të mjaftueshme për gjitha nevojat që i kanë studentët për drejtimet e caktuara, po edhe konkretisht është një grup i punës i cili do të fillojë punën për një planifikim të ri të kampusit universitar të Universitetit të Tiranës. Dhe ky grup i punës do të dalë me një projekt konkret, i cili pastaj do të financohet edhe nga buxheti i shtetit, kështu që unë po shpresoj që brenda një viti, brenda 2 viteve do të adresohet edhe problemi konkret që ka të bëjë me Fakultetin e Inxhinierisë dhe Pse nuk e anulloni anën financiare të ligjit për arsimin e lartë, duke qenë se nëpërmjet saj financohet dhe universitetet private ato që folëm? Nuk financohet, nuk financohet, vetëm ta qartësojmë edhe një herë. Asnjë lek nuk ka kaluar deri sot tek universitetet private. Pse jeni pse nuk e rishikoni ligjin që kjo hapësirë agrimos tjetër? Për shkak të shembullit që e mora, nëse ne mendojmë që nuk duhet të ekzistojë universitet privat, nivelin, po mund të jenë 4 njerëz apo 3 njerëz apo 2 njerëz të cilët kanë një ide të mbrapsht, krijojnë një universitet, gjoja me ide, mendimi dhe arrin ta transformojnë në universitet publik pavarur. Po nuk arrin, po është komplet, nuk është shembull i duhur. Po si arrit një ide e mbrapsht të shndrohet në universitet. Se ka mënyra, po ka hallçe të ndryshme ka hallka ku shihen të gjitha propozimet dhe merret vendime për ato se çfarë i duhen dhe çfarë nuk i duhen shoqërisë, dhe çfarë i duhet dhe çfarë nuk i duhet arsimit të lartë. Pra,
nuk ka një problem të tillë. Por përse nuk e sankciononi në ligj një hapësirë që lësh tek për debat? Pse? Sepse studentët mendojnë që këto fonde mund të shkojnë për fondin e ekselencës, mund të shkojnë për kërkime. Cilat fonde, asnjë lek, deri tani nuk i ka shku universitetit privat. Për cilat fonde po flasim? Nuk ekziston asnjë lek nga këto fonde imagjinare që i kanë shku universitetit privat. Por, edhe njerë po e përsëris, unë jam plotësisht e hapur që ta fillojnë diskutimin edhe të kjo pikë, si edhe të gjitha pikat e tjera që grupe pedagogësh, komuniteti akademik, studentët kanë problem tek arsimi i lartë. Dhe po, duhet të ulemi të diskutojmë, jo të bëjmë ultimatume nga ngujimet të ndryshme në për fakultetet ndryshme. Kjo është e papranueshme. Përsa i përket kontrollit për plagjaturat dhe për metodën e mësimdhënies, cilësinë e mësimdhënies, do t'i nështrojnë dhe universitetet private të njëjtit sistem që do t'i nështrojnë universitetet publikeve, flas për stafin pedagogjik? Janë dy elemente. Ajo që ne kemi propozuar të bëjmë dhe VKM-ja e përforcon, ka të bëjmë me sondazhin kombëtar të studentëve, ku përmes një sondazhi, agjencia që matë cilësinë e arsimit të lartë e sheh e matë edhe cilësinë e mësimdhënies në nivel kombëtar, dhe aty përfshihen të gjithë, edhe universitetet private dhe universitetet publike. Ajo që është detyrim i universiteteve është që përmes sondazheve të studentëve të bëjnë matjen e performancës së secilit pedagog, secilës lëndë. Kjo është një praktikë që implementohet kudo në përbot, dhe ky detyrim që është i universitetit du ta kryejë universiteti vetë. Dhe kjo të informoj edhe vendimet që pastaj universiteti i merr për përforcim të një lënde, për më shumë resurse tek një lëndë tjetër e tjera. Pra, gjitha vendimet që merren që janë akademike, brenda universitetit duhet të informohen edhe nga një pyetësor që ju jepet studentëve që japin mendimin e tyre për një lëndë caktuar, për një pedagog të caktuar. Unë do të bëj edhe një pyetje që vjen në fakt nga dikush që punon këtu dhe që ka motrën ekselente në mjeksi, thotë nuk kanë vënë një afat që këto dokumentat për të përfituar me sa kuptoj tarifën duhet deri në datën 31 janar, përse nuk po i tërheqin dokumentat financa, thotë, duke qenë se kanë vendosur dhe afat. Nuk po, do të thënë, paraqiten dokumentat, po më duket nuk po tërhiqen afat. Do ta rishikoni këtë afatin, ta shtyni edhe një çik më tutje se më duket një problem shumë i rrahur nga studentët. Ne sot e kemi bërë një ndryshim tek VKM-ja e bursave dhe tarifave për shkak se ka pas disa paqartësi në mënyrën se si janë formuluar disa elemente tek VKM-t. Kështu që në momentin që ju shkojnë VKM-t e reja apo VKM-t me ndryshime universiteteve, ato natyrisht do ta shtyjnë edhe afatin që studentët të përgatiten dhe të shohin gjithë dokumentacionin. Pra kjo nuk do duhet të ishte problem. Dakor. Kam një pyetje, një pjesë antarëve të bordit administrimit zgjidhen nga Senati, por nuk shkarkohen nga Senati, shkarkohen nga ministrja. Në sens, Senati duhet ketë të drejtë i shkarkojë përfaqësuesit e tij në bord, kjo vërteton që bordi është tërësisht në dorë të ministrisë. Tani, bordi është i përbërë nga përfaqësues të universitetit dhe përfaqësues të ministrisë. Ministria i shkarkon apo i emëron përfaqësues të vet. Universiteti i shkarkon apo i emëron përfaqësues të vet. Nuk mendoni që shkakton një lloj përplasje, kjo një lloj nonsensi, apo kjo rrit më shumë autonominë, mendoni? Çfarë lloj përplasje dhe çfarë lloj nonsensi? Sepse mund të jetë universiteti me ministrinë nuk ndajnë njëjtin opinion, bordi ngelet në ngërç. Edhe njëre, bordi i administrimit, çfarë bën është që mbikëqyr dhe aprovon çfarë do që të vendosin në Senat. Për shembull, nëse në Senat vendoset që tarifa për studentët do të jetë në një masë të caktuar, ministria i vendos tavanet, Senati vendos deri ku do të shkojnë. Ai vendim shkon në bord dhe bordi thjesht thotë po. Dhe mbikëqyr mënyrën se si shpenzohen fondet. Tani, nëse pjesa kryesore e fondeve, pra nga 60 deri në 80% në disa universitete vinë nga buxheti i shtetit, është para arsyeshme që bordi që mbikëqyr shpenzimet të ketë më shumë antar nga që janë përfaqësues të ministrisë, që tani do të jenë persona publik që plotësojnë një sër kriteresh, të cilat kemi vendosur dhe do të aplikojnë, do të përzgjidhen dhe nuk do të jenë më përfaqësues direkt, domethënë të ministrisë, por do të jenë përzgjedhur nga ministria, por do të jenë fytyra publike që kanë kontribuar, kanë integritet dhe që i njeh edhe opinionin. Dakor, unë kam dhe një pyetje që vjen nga pedagog, paguhen nga buxheti vetëm 10 paga në vit për pedagogët, pjesa tjetër duhet paguhet nga të ardhurat, pra nga kuotat e studentëve. Deri tani qeveria ka rimbursuar vetëm 20% të lehtësimeve në tarifa për studentët me nevojat veçanta, që ju mbet universiteti, gjë që tregon se qeveria nuk ka respektuar detyrimin, thonë. Çfarë do të thotë 20%, s'po e kuptoj pyetjen?
Dhe tani ka rimbursuar vetëm 20% të lehtësimeve në tarifa për studentët me nevoja të veçanta. Kjo do të thotë që nga tarifat, të cilat janë përgjysmuar, nuk ju dalin 2 rroga apo 3 rroga pedagogëve, se vetëm 10 paguajnë nga buxheti juaj, të tjera duhet i paguajnë vetë. Është kjo autonomia e universiteteve pra. Shumica dërmuese pedagogëve, shumica në gjitha universitetet publike paguhen, pagat e tyre paguhen nga buxheti i shtetit e para. E dyta, për studentët që vinë, që përkasin kategorive të veçanta, që trajtohen me ndihmë ekonomike, janë nga komunitetet minoritare të tjera, ata ose kanë përjashtim tarife, ose marrin bursë të plotë. Kështu që kjo gjë është e rregulluar me vendimet që kemi marrë në dhjetor. Dakor, nuk do të lexoj më pyetje që vinë si nga studentët, si nga pedagogët, por vetëm me kaq sa lexuam dhe pam, kuptohet që problemi është akoma i nxehtë. Ka akoma studentë që duan të bojkotojnë mësimin, ka akoma studentë që duan të hyjnë në mësim, ka asamble të universiteteve të cilat janë shtuar, tashmë janë një sër universitetesh, juridiku, gjeologji minierat, shkencat sociale, histori filologjiku, kanë dalë me deklaratat dhe i bashkohen kërkesave të studentëve në shumicën e tyre. Si e shikoni zgjidhjen, zonja ministre? Cila do të jetë një zgjidhje e cila do të vlej për të gjithë palët, si ju si qeveri, por në radh parë për studentët, prindrit e tyre që paguajnë taksat dhe pedagogët, që të jetë një staf sa më i mirë, le të skarcohen ata që janë për të ikur dhe që kanë abuzuar, por të gjithë palët pra të jenë korrekt me njëri tjetrin. Tani, zgjidhja është në tavolinë, si një piknisje për dialog. Qeveria mori përsipër shumë se që i takon, sa i përket adresimit të kërkesave të studentëve, se pjesa dërmuese e kërkesave të studentëve janë kërkesa që i përkasin universitetit. Por me një sër vendimesh që i marrën në dhjetor, duke e marrë vendimin kryesor që ishte për tarifat, që i prek rreth 90.000 nga 108.000 sa janë total studentë në institucionet e arsimit lartë publik, qeveria e bëri një hap. Hapin fillestar, ku tha, ok, po i marrim shpenzimet përsipër dhe po bëjmë një propozim për dialog. Tani, në momentin që fillon mësimi në gjitha fakultetet, që ka filluar në pjesën kryesore, unë dje pata një takim edhe me student të juridikut që duan të kthehen në mësim. Pra, kanë betë edhe fakulteti juridik i cili ende ka këtë problemin me student që po pengojnë mësimin aty. Në momentin që të normalizohet mësimi në për klasa, unë besoj që edhe pedagogët do të kenë edhe kohën edhe mundësin që na bashkangjitet dhe të vinë me propozimet e tyre që të ulemi dhe të diskutojmë. Unë veç kam filluar takimet në për universitete, do të shkoj jo vetëm se cilin universitet, po dhe në se cilin fakultet, kjo do të bëjmë një kalendar të vizitave, unë du të takoj sa më shumë pedagogë dhe sa më shumë student që është e mundur, të përfshijmë gjitha sugjerimet e tyre tek pakti, dhe për pakti ka edhe një nënkuptim ku nuk bëhen gjëra vetëm nga qeveria që zbatohen nga lartë poshtë tek universitetet, për duhet gjithë të marrin përgjegjësitë e tyre dhe të bëjnë pjesën e vetë. Kështu që në dialog do t'i rafinojmë pak edhe zgjidhjet, mënyrën më të mirë për t'i zgjidhë problemet, do t'i marrim secili përgjegjësitë tona, ne kemi dedikuar buxhet shtesë, i kemi gjitha resurset në dispozicion dhe jemi shumë të gatshëm që sa më shpejt që është e mundur të fillojmë zbatimin e pjesëve tjera të cilat nuk janë zbatuar ende. Pra për tarifat i kemi mbyll, apo jemi tu i mbyll tani deri në fund të muajit, për pjesët e tjera kemi gjithsesi nevojë edhe për inputin e studentëve dhe pedagogëve. Dhe pyetja ime e fundit në fakt më sjell në mendje zonjën Merkel, e cila kur ka patur një përplasje me Martin Schulzin në zgjedhjet që u bën përpara 2 vitesh, tha një derë që përplaset nuk mbyllet. Me studentët ka pasur momente që janë përplasur dyer, qoftë ata qeverisë, por qoftë edhe qeveria me arrogancën e saj. Do lini vërtet shtek për një dialog mirëkuptimi duke ulur tonet e arrogancës dhe duke i dëgjuar këta studentë që mund të janë dhe të irrituar, sepse në thelb dalin për financat e familjes tyre, dalin, duan të mësojnë, ndoshta nuk kanë mundësi të mësojnë, duan kushte më të mira. Momenti kur kam tingulluar arrogante, mu vjen shumë Jo, keq. juve si qeveri flas, jo juve, se ju jeni ministre e re, kam parasysh kryeministrin Rama si e nisi komunikimin me ta, ju pres, nuk dal, nuk flas, u përdor termin ngels, pra u mor kjo pak si një përballje pak e ashpër, tani janë zbutur tonet. Do të vazhdoni me një dialog. Studentët i fillun proteste para ministrisë. Unë isha zavendës ministre para se marrje detyrën e ministrës. Dola në rrugë i takova studentët. Unë ftova studentët të futen brenda. Ministrja Nikola gjithashtu. Kështu që nuk u pajtohem fare me cilësimin e përpjekjeve tona si arrogancë.
qeveria mori përsipër shumë më shumë se sa që i takon për t'i adresu nevojat reale që studentët i paraqiten gjatë protestës së tyre, fillimisht në rrugë, po pastaj edhe me diskutime që i kemi bërë në për fakultetet të ndryshme. Kështu që unë nuk po shoh fare problem tek pjesa e vazhdimit të dialogut. Tani më kemi qenë e prezantuam paktin në Tiranë, e prezantuam paktin në Elbasan, ka mjaftu shumë studentë që po vinë dhe po i sjellin edhe sugjerimet e tyre, edhe kritikat e tyre. Kemi me qindra porosi tek Shqipëria që duam pikale ku studentët po pyesin po dhe po çojnë sugjerime për paktin, që mos flasim pastaj për komunikimin që vetë kryeministri ka me studentët. Kam unë komunikim direkt me studentët, më shkruajnë një email te faqja e Facebookut, domethënë kemi mbledh deri tani kemi mbledh me qindra edhe propozime, edhe pyetje, edhe kritika, të cilat do të reflektohen, kështu që dialogu është në proces e sipër. Dhe në vendimarrjen finale do të ketë theks mendimi dhe opinioni i studentëve? Absolutisht, studentët e filluan gjithë këtë gjë. Do të thonë e tërhoqën vëmendjen e gjithë qeverisë dhe i quan gjitha resurset tona tek zgjidhja e një problemi nuk është akut, do të thonë është një problem ekzistues tek sistemi i arsimit të lartë. Unë i falenderoj shumë, koha fluturoi, kemi 45 minuta në këtë intervistë, falenderoj shumë zonja Shahini, unë shpresoj që të kemi qenë sa më shpjegues për të gjithë ata që na kanë ndjekur, jeni gjithmonë e mirëpritur në studion e ABC News për ta ndjekur këtë proces hap pas hapi.